Jemi direkt në lidhje paralele me Gjelbërim Taipin. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje Gjelbërim, naturisht ndeshje interesante sot, të dy skuadrat nga një pikë, të dyja kanë humbur nga dy pikë. Kush fitoi dhe kush humbi më shumë nga kjo ndeshje? Ju apo Partizani? Po, ta them të drejtën, nuk na shkoi përshtat as neve si ekip, po ashtu as Partizanit kjo rezultat, sepse kemi humbur nga dy pikë shumë të rëndësishme. Mirë po, kjo është futbolli dhe nga njëherë duhet pajtuash edhe me rezultatet të tila, s'kemi që të bëjmë. Qartë, kush luajti më mirë në optikën tuaj? Po tani, për të thënë atë të vërtetën, mu nuk më pëlqien edhe pas ndeshjes në intervistat e trajnerit Partizanit, po ashtu edhe medjave, sepse më te përfokusohen se pse Partizani luajti ka qdo, askund nuk e pas duke thënë se si sot Kuksi luajti, apo mori me sfushën për si për dhe si ndërtonë aksionet, edhe në vjep pak keq kjo, sepse nga ana mediatike nuk në vlerësojnë, por kështu është kur... Stopi qik tani, më duke t'je i vlerësuar dhe i e direkt në emision. Jo, e kom fjallën se pas ndeshës, pas në intervista duke thënë se Kuksi... Po mirë tani, zonjë njëri ka mendim në ti, njërzit ka mendim e ndryshme, jatë ku je këtu, je në ora sport, jatë është mendimin tënë, përsa i përket ndeshës, pra ndajtë kemi se si ti e shikon këtë përbalja, letë themi dy skuadrat cilat kam pretendime serioze. Normalisht, ishte një ndeshë mjaftë e mirë, kishte epizode, momenteve të ndryshme, në pjesën e parë ishim ne ata të cilët më tepër po e kërkonim golin, tërsa në pjesën e ditë ndryshoj rjedha lojës, duke pas e Partizani filloj të bëj më tepër pressing lartë dhe në detyroj ne që të luaj me topat të gjatë. Dhe kjo ishte ajo të cilën në pjesën e ditë ne nuk po dryshim në lojën tonë. Gjendrim, Bashkim Tufa do të bëj një pyetje? Po. Nëse, unë dojtë i bëj komplimente për lojën që bëri, por jam kurios. Si është të lujnë dy vlezër me i skuadër? Po, normalisht, për mu është një ndjesi e veçantë, pasi i ndihmojmë më tepër njëri tjetrit, duke e parë se nëse në pjesën e parë kishte në disa momente ku ishte shqiprimi apo unë në vështirësi dhe e ndihmoshim njëri tjetrin më tepër, sepse dihet dhe jemi vlezër dhe mundohemi që t'ja shmangim njëri tjetrit gabimet sa që mos i duken fare. O Gjelbërim, se kjo bashkimi më jep ide shumë bukra mua për pyetje, naturisht se ka një shekull gazetari, jo gjusë një shekull, 20 vjetë, sa i bje, gazetari e sportive, po njim duket mua, beja një pytje tani, ju një dy vlezër, paguen një loj, apo njëri paguet më shumë? Shqipërimi paguet më shumë, dërsa unë... Mirë, leket shpi qonit dy regull. Leket vinë me një shpi. Oke, po gollë, po për asiste dhe gollë, a kush është më mirë? Po tani të gollët jemi pak problemi kemi, se duke pa rëthamës në katër ndeshjet e fundit Shqipërimi. Se ka dhe zoti Ruqo, e të më ndruqo një pyetje. Mirë mbrëma, Gjelbërim. Mirë mbrëma. Më bëm përshtypje për mirë, flasim gjithmonë, në loja juaj, në mes fush, sepse gjithmonë ndërveproni lidhjet me mbrojtjen, me surmin, pra hyni gjithmonë në përmjet linjave. Këto e ke detyr taktike nga treneri, apo e ke vetë tip lojet të ndën? Jo, me ardhjën e trajnerit në javët e parë, do me thënë madhas si detyr që ta bëj më tepër lidhjen mes mbrojqës dhe mes kushës, po ashtu edhe sulmit, edhepse në të shumë të në rasët duket se jam më tepër i tërheqër se sa duhet, po kjo është një detyr të cilët duhet pak të sakrifikojmë të tre mesfushorë të vetën, që ta bëjmë që duke të loja pak më e bukur, dhe me thonë, kur bëhet lidhja mes mbrojtjes e dhe surmit, atër jemi ne tre mesfushorët, si unë, si Shqipërimi, si Pavle, të cilët sakrifikojmë më tepër, zbresim më poshtë se sa mbrojtja, duke organizuar surmet të rjashme, dhe kjo ndoshta... Aty e kisha dhe unë ke shpërdorimi i energjive pozitive, dhe me thonë, të tepër. Më përqente personalisht, Ruqo, më përqente loja kuk Bërqeta, nuk e di qërbja, se ti nuk fletë për ekipet e tjepa, jepa. E, si do duke? E shë vërtet, ki Kuksi e lunë shumë mirë topin, ka i qakullim shumë mirë topin. Po pra, të Partizani nuk lëviste topin, vla.
Duke e sigur Partizani lutë me një ekip më të madh, edhe rritë mbrapa në mbrojtje, nuk e di, gjata lojtar. Po. Jo, dhe, ka pas qyrbje një histori me kupë. E, pa që të ngelemi të gjelbrimi, sepse nuk duham të ambaj. Cili është qëllimi, ju do riktheheni dhe në stadiumin e Kuksit, do keni tifozët atje, si mendoni, mund ndryshojnë gjërat, pasi ju të luani për ball publiku tuaj? Po normalisht, gjërat vetëm se duke bërë krahasimin e sezonit kaluar me këtë sezonin, kanë ndryshuar shumë gjërat tek skuadra jonë. Ka më tepër profesionalizëm, ka më tepër rregulla. Mendoj se normalisht edhe kur fillojnë të luajmë ndeshjet në qytetin e Kuksit, ku për neve do jetë një gjë shumë e rëndësishme, se për herë të parë të kohemi edhe me të fortë. Tani, gjelbrim, gjelbrim, loja juaj ka gjelbrim, ka hjesi, ka hjesi lik, le të themi, po unë do jetë pyes, qa ju bërë e trajneri që jep diçka, i gjë që ne nuk e dim, para stërvitjes, mba stërvitjes, ju flet, shkoni, ulenin kafe me të, bizetoni, që ka i gjithë veçantë? Ta them të drejten... Një sekret. Një sekret, të ati është, ka një mentalitet europian. Dhe më thonë, në konsideron njeve sikur qunat e ti, në respekton në mënirë të jashtëzakonshme, unë asnjëherë nuk më ka rastis që një trajner i tillë t'i respektoj futbolistët e vetë në mënirë të veçantë, t'i trajtoj në mënirë të veçantë, dhe ai për çdo gjë, për çdo problem të futbolistëve, ai mirret sikur me presidentin, po ashtu edhe me drejtues të tjerë. Do të thonë, kjo është edhe arsyeja pse ne në fushë jemi një familje, jemi shumë të përbashkët edhe për këtë arsye. Do të thonë se ai na ka mbledhur. Claudio, ke ndonjë pyetje që ta mbyllim me Gjelbrim ose mbajmë? Po, do të thotë Gjelbrim mirëmbrëma. Claudio Ndreca. Safet Gjici është shprehur, domethënë se për Kuksin duhet të jetë si objektiv primar titulli kampion, ndërsa trajneri ka një mendim krejtësisht të kundërt. Do ka thënë se në bazë të sezonit të shkuar janë shumë ekipe si për Kuksin dhe duhet punohet akoma më shumë për të mbërritur aq larg. Sipas se ky Kukës është gati të luftojë? Po normalisht tani edhe presidenti e ka drejtën e vet pasi shpenzon, ka vite që shpenzon për këtë klub dhe çdo kush që shpenzon për ekipin e vet ka dëshirë që ta shohë në krye të tabelës. Po gjithashtu edhe ne si futbolista e kemi atë dëshirën që pse mos të vinë një trofe në Kukës. Mendoj se ne dal nga dal po konkludohemi, jemi në rrugën e duhur, trajneri i thot ato gjëra për arsye sepse nuk do të ketë presionin futbolisti që të mendoje parandeshë se ne duhet dalim kampion. Oke, Gjelbrim, doja që të mbyllnim, po ka dhe një ndëryrit dhe vogël profesori, Rrezik, nuk këtë ju më bërqaj, ka se i ka dhe pytje të hithëta me përgatitje, me kronometër. Jo, nuk është pytje hithët, po dhe shabë të pysë dialoshin atje që a bënd testet dhe qëfar testet është bëjnë? Sa i ka rezultatet dhe testet personale, fizike, atletike? Po, ne jemi, mund të them se klubi vetëm që kemi një preparator atletik, si që është Iri Selimi, a është edhe përgjedhës edhe në kombëtarën shqiptare, do me thonë, ne kemi edhe GPS-et. Sa janë testet, do më tonë, keni parashin sa e bënd 10 metrë, 20 metrë, 30 metrë, apo forësën si që janë kërcimet, në thuj e konkretisht, po ose jo. Mos manzirët, djallin një ashteme, Danise, në fillove me përgjallin. Nuk i dirë, nuk i atregojnë. Si si atregojnë? Si? Atregojnë i ka sekret. A i foli shumë bugur për mbështetjen që jep trajneri nga anët psikologjike e nga në 20% rezultatit. Po, qartë. Ta shqipo pysi për një tjetër që është shpendësorë. Dhe a i preparatori është një nga të mirët. Mirë. Jo, ne nuk i kemi këto për shembull që ta shopim 5 metrës në 10 metrës. 10 metrës ne kemi GPS-in që në basë të vitjes e shetë qdo futbolist se ku ka qaluar dhe ku është mirë më të mirë dhe pas të vitjeve. Ka ndërshuar... Ka ndërshuar... Qimetë... Sepse profesori ka stërvitur Dinamo për balë ekipit Aberdeenit me Ferguson. Qa të Fergusoni atërë? Ta shi neve lujtëm atje, unë nuk qesh, në fakt ekipi jonë ka bërë një përgatit... S'kishe trajnjere tëre, ja marrë unë me përgatitjen, rrëth një muje gjysë, pas ta i erdi trajnjere, tjera me radhë shkun atje, përgatitja fizike ishte me dy herë në ditë dhe doli 1-0 që fitoi Aberdeeni, kërkuan një revansh se është ekipi i parë në botë që rritet kaq pak, thoshin.
Revansh nuk mund bësh, erdhën Tiranë, dolën 0-0, pasaj Aberdeen doli kampion Evrope, dhe në intervjisë që i kam bërë gazetarët, e pyetën kështu, sa të vështirë kishit ju që eliminuat Real Madridin. Jo, tha, ekipi më i vështirë për ne ka qenë Dinamo Shqipërisë. Një vit më vonë, një vit më vonë. Po sepse kemi dhe gjelbrimin në linjë. Një vit më vonë, dakord, një vit më vonë unë shkoa sërish me ekipin, po nuk u lejova për të marr pjesë të përgatitjes. Dhe ekipi pastaj shkoi, duhet të them këthe. Po. Dhe një shembull tjetër këthe drejt. Jo, më vonë të lutem sepse kam djalin në linjë. I kërkoj ndjesë nëse e bllokuam djalin. Falenderojmë për këtë lidhje, po ishte edhe bukur kjo që të kujtojmë se Shqipëria ka pas ekipe të mëdha dikur. Ishte knajsi të dëgjoj këtë fjalë nga Zotëria. Knajsi dhe për ne që të kishim. Faleminderit. Dorisa